çka ti son ti më thon çka po çka ti më thon domethën shikuze po se po po dhe mosafir sonte a ki diçka me se ti edhe je aktore me profesion a ki më ngut diçka pak këktorin edhe Ilirin. Jo, s'është që kam ndaj pyetje, veç shumë mirë që patëm këngëtar, dashta me shfrytëzu rastin bile nëse kish pranu. Unë në fund vitit, veç se kam një datë rëndësishme. Oh, hajde për ajë. Po të fejesës. Po, a? Hajde urime. Do të gjithë e përfëndinë, urime. Pas ka me jesë. Falënderit. Edhe ma se kime një këngëtar, jam pak keq ka kjo pjesa, nëse kështë pranu më ardhë, me këndu, a jeni po, pranoj, po, tash, cëllën date keni, tash, nuk po, ka me se dhjetori, tash, to, po, nuk është problem për kur gjonë me kry kaparin edhe këto. Ka me si, do me thonë datën duhet me dhjetori. Dhjetori, ka me se dhjetori. 15, 16, që ti pari, ha? Jo, të 16, që, 16. Po, i lirë jam, 16, vjetëvarja me lirë. Oke, a pranon më ardhë? Po, vë, s'ka problem. A që shkon, a e merë një kapare me nërë, se kështë të ndodhë zakonisë? Zakonisë morë, zakonisë morë në kapore? Gjithë e morë në kapore, dhe më thonë, gjithë do të asë, shka mirë në veshë, mirë me veshë, pa kapore s'punojmë. Po, oke. Varët, dikane i njefë ma shumë, për shemë, që... E që ishtë live një avon kapore, dhe po nëse do, nëse s'prish për me në kamerat, jo mërës për neve, veqa e bon ma shoj, jo mërës kërë, gjithë për s'pëngan është. Gjithë për mu, do më thonë, tash edhe mësja e piqë. Jo, jo, ta më puna. Tune që edhe njëfë edhe sadrien. Oke, si fillim qëto, asnej, kur dhja data, kërim krejtë. Po të i falim derit, po. Falim derit, po falim derit shumë ty që pranove, se nuk përdja në kamerat, live a i na gjiruajna, në gjire majo. Të gjiruajna, live, si e na po i na të gjiru? E, okej, falim derit shumë, pra. Këj vitoj, vitoj një të pore, ko gjë mirë? Shtëni një gjep, shtëni një gjep, shtëni një gjep, shtëni një gjep, shtëni një gjep. Paprite pa kujtu. Shtëni një gjep, shtëni një gjep, shtëni një gjep, shtëni një gjep, shtëni një gjep. Ilir, i ke frik të time? Pa, o, atë kërja. Hej, a po të pëllqenë mua beti sa unë të ajo, në këshin? Shumë i këndshëm. Po? Po. Po bonë edhe like si mua beti, biseda? I ke të gjitha njërët. Politik? Po jo, ke njërën e erët luftës, njërën gritë politikës, njërën rozë të muzikës, dhe ke dhe njërën e bardë, urë. Dhe njërën e bardë. Po mirë. Shku që... I këtë gjitha, i profesion gjitha, Ylberi është i plotë. Ylberi është i plotë, a? Pa, po. Kishë bishkullat me një muzikë? Më falë se më do të më lajmëru urgjantë. Alo, në gjirem bre jonë. Yes, tash Djanizi, Frontina. A tash që jo më gjirime më së më therë? Falë, shpejt gëto, hajde. Vesh pak e? Qysh mëre, vesh pak a më nëshmë nalë kamera të këtëna. Qysh mëre e ke gjithë këmëtare, në na thash... Pa ta shonë e kry këtë punë. Në e kom folja, kom gjithë, e kom kry ka parën. Ti do shmanu ljo. Seriozisht e kia? A din qysh që të prishë që të shka? Qka po? Më falj, sa drejt, po... Më falj, po... A kështë mujtë me makë të ka parën, se... Kanë gjithë këngëtarë. Se jam atë njëri. Gjithë më zumë këshirë mundur. Po nuk është kur gjo me kjeshtë se jam të prish fejes. Në valoj, së sa dri une... Ta shumë murëm vesh, të është ka porin se këthej une. E di une, po të kuptoj krejt, ama... Une e këm pas përgjithësi me gjithë këngëtarën, ta shë e pas kanë gjithë, edhe... Qëka nëse si të këthejnë, Brëndin? Qëka nëse si të këthejnë? Ti thosë është me kishë për kështë pëtër më dikëtë, që ka me bonë atë, s'kip që ka bonë? Se do një mas emisionit ka një kafe i avjatë, dikonë. Kështë pëtër më dikëtë? Dhe se këthej ka porën, në nësë njëherë. Unë e po të kuptoj, e di që nuk i këthejnë e sene, ama s'ka 3 minuta që folim sa pëshe, pas kanë gjithë. Edhe mu më pas kanë mashtru me një farë forme. Dhe që ka me bonë ta është frëndi, na menon emisionin, na që ka me bonë? Jo, anë, oke, vazhdo të emisionin, unë e po ecë, ama për që shto tjera, nësë më the. Për shka?
Për si sana? Për që farë sana, për ti vetja dhe o kaporin. Po, më në vashë më akëthen. Po, s'po të më takëthi, që ka me po, në me rej, s'po më në me rej.